Ja ca i refuzoi. Po. Prokurorët duket që janë këmbgulës në rastin konkret. Sërish ja kërkuan. Tani janë duke e përpunuar. Ai mund ta pranoj. Nëse ai e nxjerr të gjithë dhe unë shpresoj ta nxjerrin dhe jam dakord që t'i japin një nga burgimi i përjetshëm pavarësisht se ka kryer krime jashtëzakonisht të rënda për ta dërguar 25 vjet sepse aq mund t'i japin. Familjes së tij, sepse këshu janë historitë të penduarve, mund t'i japin një ndihmë ekonomike, lehtësira, emra të rinj, pasaporta të reja, një vendodhje në një vend të Bashkimit Evropian ose më kudo nëse ata pranojnë, sepse mund të futen në një proces të gjakut. Sepse ne kemi sot, kemi përshkuar Mjacaj, ne së bashku në këtë studio, e kemi përshkuar për ngjarje monstruoze të rrezikshme. Për shkak të detyrës dhe për shkak kemi 8 të pafashëm në burg. Për këtë logjika, për këtë çështje. Dhe jo, për këtë duhet i vinë këto lehtësira. Po absolutisht. A janë fajtorë se thash të pafashëm. Po, pra, ne nuk kemi, po ata kanë qenë në detyrë kur arma është futur. Dhe asnjë se di se si është futur. Detyrimisht ligji e ka që të gjithë ata që mbajnë një përgjegjësi për ushtrimin e detyrës shkojnë në burg. Tani e vërteta nuk dihet si është. Këta janë marrë për shkak të procedurave. Këta janë shpërdorim detyre. Shpërdorim detyre do të thotë e kishe për ta kontrolluar në orën 7, pse se kontrollove në orën 7, po e kontrollove në orën 8. Mm-hmm. Ja kjo është një mënyrë që shkon në burg në rastin konkret. Dhe kemi 8 persona në burg për një gjë që mbas edhe nuk e meritojnë. A e meritojnë? Po nëse siguris lart ai mos e tre. Ata janë përgjegjës, ata paguhen për atë punë. Po pra po, ai s'mund më përgjegjësi, ndërkohë që unë si një gardian, i cili kam të drejtën me hyr në burg, fus një armë dhe çoj kolegët e mi në burg. Tani përgjegjësia është individuale, nuk është kolektive, pavarësisht se në rastin konkret prokurorët nuk e kanë kaq të lehtë për ta gjetur se kush e futi armën dhe kush e pagoi. Pastaj mos harrojmë që kemi të bëjmë me një gjakmarrje, e cila në raportet e saj është 5-1. Ti e di sa kol kush mund ta ketë porositur? Po gjitha dyshimet bien mbi familjen, gjitha dyshimet, por s'ka asnjë provë konkrete. Po? Gjitha dyshimet bien mbi familjen në cilën ai ishte në gjak. Personi në fjalë ka vrarë në Angli në 2011-ën dhe pastaj sipas edhe informacioneve të cilat nuk kanë prova, por quhen informacione sekrete të klasifikuara brenda policisë, thonë që për shkak të një gjakmarrje është në raporte të tilla dhe është në raportet 5-1 midis dy familjeve. A mund të vazhdojë dhe të thellohet? Absolutisht do vazhdojë dhe do thellohet. Në këtë rast, unë jam dakord që Mjacës t'i japim çdo lloj lehtësie të mundshme, çdo lloj mënyre ulje derisa ta pranojë për t'i dhëmë përfundim një gjakmarjeje shumë të egër.